Mirë mbrëma të nderuar shikues të Klan Kosovës, janë këtu lajmet e orës 20 në fillim kryetitujt. Në prag të votimeve që mbahen nesër në katër komunat veriore të Kosovës, qeveria ja ka refuzuar kërkesën për të ardhur Marko Gjuricit, shef i të ashtu quajturës Zyrë për Kosovën. 50 persona me styrë dhe 2 familje, një 8 e një 12 antarëshe, dyshuat janë helmuar nga ushqimi në një qebaptore në Drenas, Agencioni Ushqimit dhe Veterinës pritet të i kryej analiza, derisa lokali është mbyllur. Studentët e Prishtinës po duan që Muzeu i Gjenocidit vendoset në objektin e kishës ortodokse në kampusin universitar, si pas tyre duhet hiq dorë nga ideja e krye parlamentarit që muzeu të bëhet tek ish tjegulloja. Grupi për studime juridike dhe politike ka prezentuar një raport të keq përdorimit të rezervave bugjetore nga qeveria. Si pas tyre janë shpenzuar 3.6 milion euro të rezervave në kundërshtim me ligjin për financa publike. Zëvendës kancelari austriak Heinz Christian Strache ka dhënë ndërhiqje nga posti i tij pas skandalit me publikimin e videos në disa filmime. Ai shihet duke negociuar me një biznesmene ruse për financimin e fushatës partijake në zgjedhje. Pasuro tryezën me produkte në zbritje për muajin e Ramazanit nga Komodita Home. Set pjatash Blue Leaf, ka 85 në 39 euro. Set filxhanësh kafe e guri nga 14 në 9 euro. Komodita Home. Si rallë herë më parë, qendra e mjekësisë familjare në Drenas është stërmbush me pacient. Asnjë sallë nuk po i zë të helmuarit nga ushqimit që prej mbrëmshmit. Pas iftari mbi 50 persona po kërkojnë tretman mjekësor, pasi dyshohet si u bëri dëm buka e marrë nga një qebaptore. Reporti të rriturve nuk po i zë. Prandaj edhe ai i fëmijëve është mbushur me pacient madhor. Rreth 50 persona me styre dhe një familje të tantarëshe dyshohet të jetë helmuar nga ushqimi në një qebaptore këtu në qendër të Drenasit. E kënda përësit që më nëfrunë shpe e nëfrunë, por ishko me helmum. Faktë i kështë u helmum shumë. Helmum dhe ka i dinerë kështë. Në ka rrugë barë, këta në bashkë me në kushëria i pushtë, bëdo është atë të i morë në fëzion në vaj. E dikush kërkojnë ndim edhe në kliniken infektive në Prishtinë. Kësh pos zvendës, kësh pos dhe analiza mi po. E që helmimi ka orë nga ushime, e tha edhe mjeku i që këmë fës në Drenas. Po dëshojmë helmim në ushqim, sepse shumisa e pacientë vinë nga një qebaptore në Drenas, edhe dhe me thonë, dhe mos e ta ota është e paka shumë është nëgjashme. Po dëshojmë helmim në ushqim. Por kontakti me prënarin e kësaj qebaptore ishte i pamundur të shtunën. Tu mbra pa me e gjendët gjeltoria toni, në të cilin dëshohen se u helmuan disa qytetar nga Drenasi dhe vendet për rreth. Televizioni provoj që të kontaktoj me prënarin e kësaj gjeltore, mirë po si pas punëtorëve, lokali është duke u rinovuar dhe shefi nuk gjendët këto. Por si pas komunës e Drenasit, lokali nuk është në renovim, por është mbyllur. Lokali është mbyllur nga komuna, deri në një rezultat të verifikimit se ka ardhur helmimi nga ky lokal, ku dyshohet që janë ushqyer 43 persona që gjendën të shtrirë në qendrën e shërbimit shëndetësor. E në polici, ende nuk është hapur as për këndodhi. Me datën 17 maj 2019, kemi pranuar një informatë në një lokal në Drenas, dyshohet të jenë helmuar nga ushqimit disa persona. Rast deri tani nuk është hapur në polici, por informata është duke u trajtuar nga ana e policisë në bashkëpunim me prokurorinë, drejtorinë e inspeksionit të komunës së Drenasit, si dhe Agjencionin e Ushqimit dhe Veterinarisë. Në komunë thanë se rezultatet nga agjencia pritet i marrin në fillim të javës së ardhshme dhe të pastaj të vendoset për këtë qebaptore. E në Podujev, një familje është në ankth të madh për fatin antarit saj, 44-vjeçarit Hetem Dodaj, nuk dihet asgjë që nga e mërkura. Ky është vendi ku u pa për herë të fundit. Hetem Dodaj nga Podujeva që punonte në Prishtinë si punëtor krahu, nga e mërkura nuk është lajmëruar më. Për fatin e tij që nga ajo ditë familja nuk din gjë, andaj janë të shqetësuar. Gjitha ditë të dalë, për në bramje u këthyje, ku ka mujtë me punu, ka mujtë edhe ma shumë u këthyje në shpeje. Vëtën, mirë për të mërkurën, është dalë për i shpije. Edhe, ma për të mërkurës nuk u këthyje. I vëllai Hetemit thotë se 24-vjeçari nuk ishte pasur të lashe me askë, teksa më hënë të këtë pasur probleme me shëndet. Ka pas herëherë në i lodhje, si të gjithë njerëzit që lodhen, edhe, mirë po jëtë, në të masë që ma onë,
më vret diçka. Ata familjarët nuk po mund ta marrin as në telefon derisa kërkojnë ndihmë për ta gjetur. Një herë kena me vdek. Qofti i gjallë, qofti i dekun, të paktën veç me ditë një adresë ku është. Rasti u lajmërua edhe në polici. Me datën 16 maj 2019, rreth orës 22 në stacionin policor të Podujevës, është iniciuar një rast personi zhdukur nga familjarët e viktimës. Me rastin po merren një sidhet përkatëse. Zëvendësja policisë për rajonin e Prishtinës, Flora Ameti, tha se janë duke bërë punë intenzive që sa më parë të zbardhet ky rast. Një aksident trafiku ka ndodhë sot në magistralin Prishtin-Podujev në fshatin Trud, si pasojë ti, tre persona janë lënduar. Rastin për Klan Kosovën e ka konfirmuar zëvendësja policisë për Prishtinën Flora Ahmeti. Ajo tha se aksidenti u shkaktua nga përplasja mes dy automobilave. Me rastin po merret një siti i trafikut. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, njëherësh lideri i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, ka vizituar sot ekspozitën e dhimbshme, na ishte një herë që kur mos qoftë, e cila kujton 1024 fëmijë të vrarë në mënyrë mizore gjatë luftës. Ai ka thënë se mira viktima të vrarë e të masakruar nga forcat serbe meritojnë drejtësi, e cila, siç ka thënë, duhet patjetër të ndodhë. E një iniciative Veselit po kërkohet të korrigjohet. Studentët po duan që Muzeu i Krimeve Serbe të vendoset në kishën e kampusit universitar. Ky vend shumë shpejt mund të rinovohet dhe të marrë pamje tjetër. Objekti i shtjegullorës mund të shëndrohet në Muzej të Gjenocidit nëse propozimi i kryetarit të kuvendit Kadri Veseli jetësohet. Por ky lokacion nuk po i pëlqen edhe organizatës Demokracia Studentore. Këta po kërkojnë që ky projekt të realizohet në kishën ortodokse, që është e vendosur në hapësirat e kampusit universitar. Kërkesa jonë është që ky objekt i vendosur me dhunë këtë hapësirat e kampusit universitetit të funksionojë si muzej. Për shumë arsye, sepse ky objekt simbolizon dhunën, se në kohën e okupimit ky objekt është vendosur me dhunë. Edhe është shumë më i përshtatshëm. Ramusa tha se shumë shpejt kërkesën e tyre do ta drejtojnë edhe tek institucionet përkatëse. Ne si student do të organizojmë një peticion në për të gjithë universitetet e Kosovës, por nuk prashtot mundësia që të organizojmë edhe me qytetarë. Përkrahje kanë edhe nga parlamenti studentor. Ne do të përkrahjmë në çfarë do forme të mundshme dhe nësë është e nevojshme edhe me peticione dhe me çfarë do forme. E ka edhe qytetarë që pajtohen me ide në këtyre të rinjve. Veni është më i përshtatshëm këtu, ajo që sa vite o metë e pa ndërtume, se me metë objekte ashtu i shpras që më në të mu shfridzu. Shëndrimin e këti objekti fetar në muze e kishin kërkuar organizatat të ndryshme studentore edhe në të kaluarën, madje këtë e bën edhe përmes protestave. Veseli dhe partia e tij po akuzohen për situatën e krijuar në vend pas paraqitjes së një foto në publik, e cila më vonë u tha se paraqet rrajshëm dëshminë e përdhunimit të një gruaje shqiptare. LDK e vetëvendosje po kërkojnë llogari. Vjosa Asmani nuk e fal Flora Brovinën për publikimin e fotos së rrajshme në kuvendin e Kosovës. Deputetja LDK-s thot se kolegja saj nga PDK duhet që të japë përgjegjësi për situatën që krijoi dhe dhimbjen që u shkaktoi viktimave të dhunës seksuale. Flora Brovina dhe partia e saj duhet ta marrin përgjegjësinë dhe atë jo vetëm për një gabim që tani po tentojnë të paraqesin si të pafalshëm, por ta marrin përgjegjësinë për një situatë që ka mundur ta destabilizojë vendin. Sipas saj e papranueshme është edhe apostrofimi ish deputetës së LDK-s Mevlude Saraçit. Pushtetin për këtë veprim të Brovinës po akuzon edhe vetëvendosja. Prandaj për të shmangur situatat e tilla, ky subjekt doli me disa propozime për dënimin e krimeve të luftës. Sipas Sami Kurteshit, fillimisht duhet të krijohen dhoma të specializuara me shumë prokurorë gjykatës, që merren vetëm me këtë temë. Brenda policisë Kosovës duhet të jetë një njësit i specializuar për krimet luftës, ENKAS, për krimet luftës, krimet kundër njerëzimit dhe krimin e gjenocidit, që do të merret me ndjekjen dhe sjelljen para drejtësisë të kriminalëve të luftës. Kurteshi tha se duhet të mbrohet me ligj privatësia viktimave të krimit, ndërsa u shpres se duhet të ketë plan edhe për studentët. Fakultetit juridik për edukimin dhe specializimin e prokurorëve, të gjyqtarëve dhe të gjithë
personave që do të merren me krimet e luftës. Vetëvendosja po ashtu propozoi që të rihapet Instituti për hetimin e krimeve të luftës, por që të ketë punë serioze në të. Ebrovina që së fund mi mori shumë kritika, dikur ishte heroina e shqiptarve. Madje për të thirej e brohoritej gjithandej trojeve shqiptare. Por edhe qastet të sikletshme pati pas lirimit nga burgu. U bë kryeteme publikimin e fotografisë në të cilën pretendonte se ishte skenë dhunimi e një gruaje shqiptare nga ushtarët sërbë. Por qendra vëmendjes vazhdoj të jetë në deputetën Flora Brovina, kur ju demantua dëshmia e u përbal me prokurorët. Me gjitha të deputetja femër më vjetër në kuvendin e Kosovës ka pasur edhe rast të tjera, emri së cilës zinde vend në përtitu i lajmësh. Asaj u dhanë epitete fyse nga bashkëpartiakët e saj Adem Grabovce e Bekim Haxhiun në përgjimet e të ashtu quajturës afera pronto. Punët mirë si patën shkuar as me opozitarët. Ajo ishte alivanosur për shkak të gazit lotcjellës që deputetet e opozitës hodhën brenda salës së kuvendit më 2015. Për këto përjetime, dy vjet më vonë edhe pati dëshmuar në seancën gjyqësore ndaj deputetëve të vetëvendosjes. Të nderuar të zgjedhur të popullit në mandatin e 5. Flora Brovina do të mbahet mendë edhe për gabimet që bëri në kuvend kur ky institucion po konstituohej më 2014, derisa deputetët e të ashtu quajturit bloku Vlan e akuzonin për uzurpim të foltorës së kuvendit. Kandidat ishte... Unë nuk e ndëgjova askund. Si deputetja më vjetër asë kohë, ajo e pati të vështirë ta kryeson të seancën nga e cila ishte larguar shumë e lodhur. Qashtu që e ka? Por Brovina para se të hynte në politikë ishte aktiviste për të drejtat e njeriut, dhe për këtë ajo ishte arrestuar e mbajtur në burg nga forcat serbe deri pas luftës. Lirimin e saj e pati kërkuar gjithë Kosova dhe organizatat ndërkombëtare, derisa pati ndodhur në nëntor të vitit 2000. Duke ditur ndikimin e saj në shoqëri, Partia Demokratike pati kandiduar për presidente të vendit, por pati humbur përballë Ibrahim Rugovës në zgjedhjet e 2001-s. Sidoqoftë, partia e Brovinës sot nuk është marrë me këtë çështje. Ata sot vazhduan procesin zgjedhor në Drenas, aty ndonë se ishte pretendent, nuk u zgjodh kryetar Naim Bazaj, votat i mori dikush tjetër. Votimi brenda ka filluar. Dega e Partisë Demokratike e Kosovës në Drenas po e zgjedh kryetarin, këshillin dhe kryesin. Kandidatët janë Sejdi Hoxha, Kushtrim Prenku dhe Naim Bazaj. E i pari PDK-s në këtë komunë po thot se nga tre kandidatët për njërin ka preferencë. Unë jam kryetari komisionit organizimit zgjedhjeve lokale, nuk kam drejt me u prononcu, sigurisht si çdo delegat edhe unë e kam preferuar në tim. Donë se nuk e tha publikisht, u mor vesh se ky e mbështeti Sejdi Hoxhën. Por ky tha se me rëndësi është të përfundojnë zgjedhjet pa incidente. Një cila drovësi mendojnë edhe delegatët që do të votojnë. Shpresojmë që të zgjedhen përfaqësuesit të cilët janë më të merituarit dhe të quajnë këtë proces dhe Partinë Demokratike të Kosovës çdo herë në procese dhe me pozitive se deri më tani. Por për dikë, listat e votimeve nuk janë bashkë të qarta. Luks është i mandë, më listat janë pak si përzime, janë pak kuptushme, pak, edhe për ata ko vënesa, po për ndryshe kështu si proces është i shkushëm mirë. E kryt në fond, kër u numruan vota, doli që Sejdi Hoxha e fitoi garën. A ju zgjedh kryetari digës pa balotaj, duke lëm brapa në Naim Bazaj e Kushtrim Prinkun. Aktiv në çështje partijake ishin edhe në Lidhjen Demokratike të Kosovës, në Kuvendin e Punës u raportua për financat, derisa u kërkua mobilizim për rrëzimin e qeverisë Haradinaj. Disponimin e kanë të mirë para se me hynë mbledhje. Delegatët e kuvendit të Lidhjes Demokratike të Kosovës po takohen për herë të fundit në këtë përbërje, në fund të mandatit. Me dyert të mbyllura, këta po diskutojnë për punën 4-vjeçare të tyre.
Në një konferencë për media më pas, u tha se partia i menaxhoi mirë financat. Lidhja demokratike Kosovë Fondsoj ka shfryzuar përputhje plot me ligjin fuqi, që çdo dëshmohet përmes raporteve të auditimit, raporteve financiare vjetore dhe atyre të fushatës. I pari LDK-s, Isa Mustafa, bëri të ditur se subjekti të cilin e drejton po gjen mbështetje nga populli. Jemi partia e cila në gjitha matjet e opinionit publik tani po dalë se bind shumë prinë nga subjektet e tjera politike, ka për krahin e gjeneratës së re, ka për krahin e grave. Por nuk la pa e përmendur edhe idenë për rrëzimin e qeverisë. Ne do të vazhdojmë, ne do të ftojmë edhe vetëvendosjen, do të ftojmë edhe Partinë Socialdemokrate, që të i bëjmë bashkarisht në nënshkrimet, të bëjmë bashkarisht tekstin e mocionit, dhe do të presim dhe do të mundohemi të përfitojmë edhe diken nga partitë e koalicionit që kjo qeveri të bie sa ma shpejt. Si pas Mustafës, kjo duhet të bëhet për të mirën e vendit. Qeverinë Haradinaj e kanë kritikuar edhe në grupin për studime juridike dhe politike, si pas tyre nuk u kursyen as pak rezervat bugjetore. Rezervat e bugjetit shtetror të vitit të shkuar janë përdorur në mënyrë të jashtëligjshme. Kështu të paktën thonë grupin për studime juridike dhe politike në një raport që u publikua të shtunën. Sipas Albana Regjës, nga kjo organizat, një numër i konsiderueshëm i vendimeve qeveritare janë financuar nga fondi i shtetit, i cili në fakt është paraparë për nevoja urgjente. Qeveria me marrjen e 16 vendimeve gjatë vitit 2018 ka shpenzuar rreth 73% të fondit rezervë, pra të rezervës shtetërore, në kundërshtim me nenin 29 të ligjit për menaxhimin e financave publike, apo më saktësisht rreth 3.5 milion. Si pas Regjës, disa nga këto mjete janë përdorur edhe për shlyerjen e borgjeve për festat shtetërore. Përveç shkeljes të këtyre kriterjeve ligjore, nga një perspektivë ekonomike, ky alokim ad hoc, do të thëja i parasë publike, pra paraqet apo e dëmton rënd buxhetin e konsoliduar të qeverisjes. Nga ky raport del se shtetit i kanë mbetur vetëm 1.3 milion euro të fondeve rezervë, nga 4.8 milion sa kanë qenë të parapara me ligjin për buxhet. E qeveria Haradina ja ka ndaluar hyrjen në Kosovë të ashtu quajturit shef i zyrës për Kosovën në Serbi, Marko Gjuric. Si pas këshiltarit Ministrit për punë të jashtë me Gjetlir Zyberaj, kërkesa për vizitë është paraqit në kundërshtim me marveshën e Bruxellit për vizita zyrtare gjatë një fundjave dhe jo gjatë orarit punës. A i tha se Kosova respekton plotësisht marveshën e Bruxellit dhe të sa jo nuk do të pranoj provokime nga Beogradi dhe shkeljet e vazhdueshme të marveshjeve. Zyberaj kështuar se i bëjnë thirje Serbisë të mos i bëj presion komuniteteve në veri dhe të ndaloj friksimin dhe kërcënimin e të gjitha tyre që mendojnë ndryshe nga regjimi në Beograd. Ky refuzim vjen në kohën e zgjedhjeve në komunat veriore, pasi nesër atje në orën 7 mëngjesit hapen kutitë votimit për kryetar komunash. Gjatë ditës ka mbretëruar heshtje parazgjedhore. Zëvendës drejtori i policisë rajonalit Veriut, Besim Hoti, ka thënë Klanit se gjithçka ka shkuar konform rregullave. Zëvendës kancelari austriak Christian Strache ka dhënë dorëheqje sot, deri te ky vendim erdhi kur u publikua një video që e lidhte atë me korrupsion. Diplomati austriak ka qenë i njohur për deklarimet e tij kundër shtetit Kosovës. Pozitën e zëvendës kancelarit do të mbante ende, po të mos publikohej kjo video. Këtu ish zëvendës kancelari austriak Heinz Christian Strache shihet bashkë me një biznesmene ruse, derisa bëjnë pazare që ajo t'ja financoj fushatën zgjedhore Partisë së Lirisë, ku bën pjesë edhe Strache, si dhe të blej gazetën vendore Momentikim, e më pas që t'ja drejtoj fushatën. Partia e Strache kishte dalë treta në zgjedhjet e tetorit të 2017-s, duke i siguruar atij pozitën që e mbante deri të shtunën. E në mëngjesin e kësaj dite, me të parë videon e publikuar, Heinz Strache u detyrua të japë dorëheqje. Ai e pranoi fajin edhe publikisht. E po, unë po, kam qenë ndikim të alkoholit dhe doja t'i bia në sy mysafirës si më tërhecse. Kështu që jam treguar si një adoleshent tipik dhe jam sjell në mënyrë të egzageruar.
Ky skandal i gjiruar në Spanjë gjatë 2017-s u publikua nga një gazetë gjermane, por ende nuk dihet se ku qëndron prapa kamerës. Kundër ish zëvendës kancelarit, doli me njëherë shefi i tij, kancelari austriak Sebastian Kurz, i cili njoftoi se do t'i ndërpres të gjitha kontaktet me vartësin e tij. Heinz Christian Strache kishte folur edhe për Kosovën disa herë. A i madje kishte thënë se Kosova është pjesë e Serbisë, derisa kishte kundërshtuar edhe transformimin e FSK-s në ushtri. E një i burgosur që tashmë është liruar, po risocializohet, i penduar për veprën që kreu, Agim Hoti tashmë ka filluar punën si taksist. 12 vjet më parë, Agim Hoti pati ardhur me një qëllim të keq në këtë vend. Më 12 prill 2007, ai nga kjo prit në Gjurgjisë të Drenasit, gjuajti me zoll një kolon me zyrtar shteti, ku për ca kishte Anton Berishën, atëherë kryetar i Autoritetit Regulativ të Telekomunikacionit e tash zëvendës minister i jashtëm. Sa i ka kalu, aty më ko pak ma kështu edhe, e ki pasi më ko ko tash e kanë hjek e tash uro kështu pak. A më ko kështu edhe, ma unë qëtë kajem, qështu që A i e pranon se deshi ta vras Berishën, i cili në atë kohë, në bazë të përgjegjësisë që kishte, duhet të merrte një vendim të rëndësishëm në lidhje me telefoninë e dytë mobile në vend. Anton Berisha në atë kohë, si kryetari i Autoritetit të Rregullativ të Telekomunikacionit, ka dhënë një operatorëve serb. Si dhe është folë telefoninë e dytë mobile në vend që ka thënë. Po ashtu është folë shumë në vend media që ka vjedh 16.2 milion euro, dhe më kja ka qenë një nëzitë që dhe që më ka shtu që me talë 12 vjetë pas kësa ngjarje, Hoti insiston që askush nuk e shtyri ta kryej sulmin e rënd, por thot se ishte prekur shumë për çështjen e operatorit pasi ishte pjesë e tri luftrave, të parën nga të cilat atë të UÇK-s e nisi qysh si 16 vjeqar. Ka qenë rast shumë spontan. Po të kisha mendu dy herë, nështëta nuk e kisha gjujt, po ja që t'i pas parasysha t'kaluaren time që ka të qenë dëman pjestari luftra, tre shqiptare që gjelluar, gjithsej tri, edhe t'i pas parasysh gjendja si ka qenë atë ko ekonomike, veçanërisht për kategorit e dala, nga lufta kanë qenë skajshmërisht në një varfi shumë skajshmë. Po të gjej shtani në atë kohë që Anton Berisha shemë, po be pazar me sërbë, po ja po operatorin e dy telefonisë mobile, ka qenë një ndjenjë jashtë akoni shteranë. Tani, kur e kujton gjarjen, a i thot se është i gëzuar që Zola nuk i pati shpërthyer atë ditë. Unë e 20 vite e kësha në burkë, familje e kësha lonë hasmeri edhe shumë tjerë. Për këtë veprim, a i thot se është penduar, ndërsa shton se i ka kërkuar falje Anton Berishës gjatë gjykimit, në fund të cilit u dënua me 16 vjetë më 2009. Por pas ankesës në apel, më 2015-ën ju hoqën 4 vjetë gjysma, me arsyetimin se a i pranoj fajsin, u sol mirë, u pendua dhe premtoj se nuk do të apërsëris më veprën. Në lidhje me këtë rast, u patën akuzuar edhe 4 personat të tjerë, 3 nga ta ishën dënuar e njëri u lirua në munges të provave. Unë e kam marrë dënimin e merituar për një gjithë të tjilë, edhe unë jam një formë, jam minjës për drejtësisë Kosovarë, që ka apliku dënim të randë dajneve, jashtë dhe konjështë të randë, që të pjetë pasyush fatë mjësis nuk ka pasurë në e thamë edhe ma parë, po dhe të shërbej si alternativë, dhe të shërbej si rast, kjo rast ju në dhe të shërbej edhe për rast të tjera dhe edhe për dhe vetë tjerë, që aj që dërë me aty i ligjit, do të adin që ke kushke, do të përfundoj prapa krejnë. Në fakt, gjykata e dënoi ato edhe për një sulm tjetër ndaj Berishës me 28 shkurt të poati viti, ku thuhet se është gjuajtur edhe me Kalashnikov. Pavarësisht të gjykimit, Hoti nuk pranon se ishte pjesë e atakut të parë. E nëse me drejtsin është pajtuar, Hoti ende është hidhëruar me policinë, pasi thot se urrah pas sulmit. Në sulmën e ti, psuan edhe disa pjestar të forcave të rendit që ishin në përcjellje të Berishës. X policë, shërbimit policorë në atë ko, shërbimit policorë, më kanë rafë 12 orë. Nga e që më kanë rafë, nuk mi kanë kërsy as plagët e luftës, ku a thamë për herë të parë, nuk mi kanë kërsy.
Nga jo që me kanë rafë dëmëtor, në qenë e para burgët në Prizren, kam qenë 7 mujë i paralizum. Më falë, ma 7 mujë dhe më ka kohë paraliza. Po, gjë që është e diagnostifikune prej specialistëve mjekësorë. Rrëth 8 vite i kam hajtë në karocë invalidës. Klan Kosova e kontaktoi edhe Anton Berishën për të pyetur nëse ka diçka për të thënë lidhje me këto deklarata që i tha sulmuesi i tij. Tani pas lirimit, zëvendës ministri i jashtëm u shpreh se nuk e ka njohur e as nuk e njeh hotin. Për këtë arsye tha se nuk ka çfarë thot në lidhje me të e as për deklaratat e ish të dënuarit. Hoti është liruar më 20 korrik të vitit 2017 dhe prej asaj kohe është duke u angazhuar privatisht në fushën e transportit. E Hoti, por edhe të tjerët që ka nevojë për vizita në qendrën klinike universitare të Kosovës, mund të gjejnë më lehtë vend për parkim. Kjo fal një projekti që ka nisur e që synohet shtimi edhe i 1400 vendeve. Me ekskavator e me gjitha këto mjete në këtë vend po punohet për një parking të ri. 400 vende të reja për makina do jenë këtu në parkingun e ri që po ndërtohet në oborin e qendrës klinike universitare të Kosovës. Investim kë i menaxhmentit të shërbimit spitalor universitar. Këto vend parkingje po bëhen në pjesën jugore të oborit të QKUK-s pas klinikës së ortopedisë. Si pas zyrtarve të këti institucioni shëndësor, ky projekt që do realizohet brenda 90 ditve në bazë të planit dinamik, do lehtësoj vizitorët e pacientve, si dhe do jetë i shfrytëzueshëm edhe për personelin. E qytetarët i angëzuar këti lajmit. Pa mos liru, i këzëu, që është i këzëu, më kuku, çdo zhvillim që bëhet, është një mirë se ardhi. Vizitorët thonë se deri më tani kanë pasur të lashe për parkimin e makinave. Po zakonisht po kohë, shpesher mungesë parkingjeve. Shpeshherë detyrohemi të lokojmë në vende pa vend që nuk është e preferuar. Nuk ka parkinge të mjaftueshme për zakta xhenkto që vijnë ta vizitojnë pacientët. Ndërkaq në një njoftim dërguar medieve thuhet se të hyrat nga vendosja rampave në QKUK janë rritur për 400%. E kjo ka bërë që të kryhet edhe ky investim në vlerën prej 230.000 eurove. E në Suharek ka dyshime në realizimin e një kontrate. Opozita ka ankesa se disa televizor të bler nga një i kontraktuar nuk janë sikur duhej të ishin. I vendosën në çdo katë të qendrës kryesore, mjekësore, familjare. Por 10 televizorët e bler nuk po përputhen me përmasat dhe cualitetin që kërkoi komuna Suharekës. Kështu po konstaton lëvizja vetëvendosje në këtë komun, duke thënë se u pagua shumë shtrenjtë për ta. Me kontratë janë 390 euro, por këta televizora kemi këqyur në ku janë ble, ja kanë ngushtuar me çmime 170 euro. Se mund të mos jetë përmbushur kontrata si duhet, nuk ka një uri në komunën e Suarekës. Të zyra përgurimit të procedurat i ka shështu ashtu si që duhet dhe ka përsjallë të komisioni që ka po për zgjedhen, ajo është punë e komisionit gjë që për këto që personi nuk kom dioni, nuk di. Zëdhënësi Reshat Reshitaj tha se për të monitoruar këtë proces, ishte caktuar një komision nga qendra kryesore e mjekësisë familjare. Por, drejtori kësaj qendre, Sali Bytyqi, i tha Klanit se nuk kupton performancat e teknologjit, por vetëm di që mali kërkuar ka rritur në objekt. Dërisa shtoj se në komision nuk është caktuar ndonjë inxhinier i teknologjisë. Ndërko, Medi Lumi nga kompania Trendy Home për mas telefonit i tha Kloanit se akuzat e vëvës ishe vetëm si në atë politike, derisa tha se respektuan kontratën duke sjell në këto qendra televizorët e kërkuar me specifikacion. Por, specifikat që përmban kontrata nuk i kanë televizorët e blerë. Me përmasat e tila del që nuk ka televizor të prodhuar nga kompania Fuego, qëfare u vendosën në QKMF. Këtë ja tha Klan Kosovës edhe një njohës i teknologjisë. Me shtu performanta që pëshët qëto, ne kemi këtë modelin këtë të LG's, nuk janë të fuegos, nuk e ka të njëtë në sistem operativ cili është këto, këtë sistem e përkro vetëm LG-a. Si pas ti, shmimi një televizori të vendosur në QKMF është të përgjysmë më i lirë se sa i paguar. Kë fuego këto, mas i 43 inch, nuk i ka performancët as pak njëta me LG-në atje. Frekuenca të kjo është 400 Hz, rezolucioni është full HD, nuk është ultra HD si kur atje që është se i ka të. Televizorët komuna i ka blerë në një pago bugjeti prej 6.740 eurosh për blerjen e pajisjeve edhe për qerdhen fluturat.
i kujtojmë në fond dy nga titujt kryesor. Në prakt votimeve që mbahen nesër në katër komunat veriore të Kosovës, qeveria ja ka refuzuar kërkesën për të ardhë Marko Gjuricit, shefit ashtu quajturës Zyrë për Kosovën. 50 persona mes tyre dhe 2 familje, një 8 e një 12 antarë, dyshohet se janë helmuar nga ushqimi në një qebaptore në Drenas. Agjencioni i Ushqimit dhe Veterinës pritet që të kryej analiza, derisa lokali është mbyllur. Të nderuar shikues, po e përmbyllim këtu këtë edicion informativ. Për më shumë lajme, keni edhe portalin ton, kjankosova.tv. Ju falenderoj për vëmendjen, mirupafshim.